Ia, sa și școam banani în golțai. Și mă bucur. Du-te te bași sponsor, Bana King. Bana King e dëgjuat Francescën. Ju lutam. Sa i shkon. Sa më shkon banania në goj. Unë me këte doja t'i tregoja banorë që unë jam këtu dhe ditë losve unë po pa bërtitur dhe pa i qurë gjdo gjë në shërë. Qiptar, gjdo në gjesë, si gjdo në gjesë, të mbangoja po, erë, të mbangoja erë, po t'i e një zhulli gjanë, të mbangoja erë, të mbangoja erë, të mbangoja erë, një rante, si e ke flokë. Nuk ndi e shfarë keqë, ore më kënë zirë moj, nuk ndi e shke shfarë, je knaqë me vetën. E glavë, që po bënë? Shumë të qartë. Unë kam hyrë këtu si Francesca, dhe ju për ti majtë bishtarin, as Romeos, as kërkujt në këtë shpi. Dhe kur unë e shprej një opinion, është drejta ime të shprej opinionet e mija. Se pizza, je pizza. Nuk jam e pizzat, unë këtu jam. Nuk duhme të dhënë knajsin e copës që kërkon. Dhe ka di ku që për kam përcaktuar vendin tim në këtë shpi. Nuk dojë t'hidje në pishin, qarë bënë, moj, qarë bënë, a jenë të rezi. Njerëz e japë për të shpiti si një vajzë ëmbël e mirë, shumë e butë, po jo të aqë butë. Kam pak një natyrë që po më nga cnove, të bitë skaj, kështu që të të kesh kujdesë. Shtë hera e fundit që je ke kënaqur vetën tënde, vetëm. Vetëm? Ose. Zhujt, po qa lini ka roba të mija? Moj dosi ke gjithë gjërat në përtok, më thonë mu zhujt, hajde shqipë që gëllapin ti, mos më thonë mu zhujt. Moj janë qantat e mija, janë në tok, në qanta. Nuk janë në qanta, janë në tok se i kam bledh unë. Hajde ma thua në shtyr zhujt se, mos hec këtu. Ti tash edhe aty. Hec këtu dhe tua. Je shumë lërë, dojë një sa. Pa, do më shkejt dhe dhe. Kur të shok ty, kur të shok ty në sy, për të përgjigjë dhe pitjen tënde, e kuptoj se sa angel jam unë, edhe kush jetë ti. My name is Francesca Marati. I'm 28 years old and I am reigning Miss Central London. I have a baby boy. His name is Charlie. He's just turned 1 year old. And honestly, God, he's the light of my life, obviously. Që je njeriu më i mirë, këto e ke fytyrën e pastër, prandaj, ëh? Yes. Po, ah, okay, dakor. E gjithë. Dakor, faleminderit. U kënaqe? Shumë. Më bëj qefi. Po më zbavit shumë. Dua më bëj qefi.